Alli mban emrin qeni 4 vjeç i forcave të sigurisë së Kosovës, i cili është trajnuar për kërkime në rënoja, në mal, në ujë dhe urteqe. Ai ka ndihmuar në shumë kërkime, e po ashtu ai ishte pjesë edhe operacionit të kërkim shpëtimit KNON në Shqipëri, pas tërmeteve të fuqishme që kanë goditur Durrësin dhe zonën e Tumanës. Se si e nis ditën Alli, tregoj trajneri i tij Lotrim Ademi. Ditën qysh më ngjas kur vije, pas fillimisht fillojna për kontrollën mjekësore që ja bën atë çanë, se a ka ndonjë lëndim apo a është mirë me shëndet, pastaj vazhdojna me punët fizike të mëngjesit e me tutje vazhdojna deri te ku e kemi na poligonin tjetër për kërkim nër Gërmalla. Ademi të rëgoj se në cilat zona ka ndihmuar në kërkimet në Shqipëri. Unë me qenën e temi kom jem konë në dërës, po nuk është puna që kam ndihmuar Shqipëni, se këtu kena pasë në intervenime edhe në brenda teritorit Kosovës, të shumëta. Gjithashtu, a i folje dhe për kapacitetet që ka njësit e kërkimeve KNON. Kena qenë tjerë, kena qenë të mjaftushëm, kena qenë për kërkim shpëtim dhe kena qenë për mjetet të pashpërthyra. Ka 4 fazat kërkimit që mundja mi bo me këtë qenë. Kena kërkim të për njërë si përfaqësore në përmale, e kena në rënuja, e kena kërkimin që e përdurëm në rëteqe. O, në male e ka njërë si përfaqësore dhe 150 metra lartësi, ndërsa në rënuja e ndjen aromën dhe 10 metra thëllësi, nujra dhe në rëteqe ka dhe në 2 metra njërë si përfaqësore. A i tregoj edhe për metodat e dënimit dhe shpërblimit ndaj qenit Alli. Qeni ka vetëm 2 metodat trajnimit. Ka metodën se kur duhet të japësh dënimin dhe ka metodën që kur duhet të japësh shpërblimin. Metoda e dënimit është në qëfë se një qenë nuk ngën, i thu për me bonë me kërku ose pa marrë për mu ullo ose qu ose diqka, nuk ngën atëherë i ka metodat e dënimit. Ndërsa metodat e shpërblimit i konë nëse një qenë i thuti për me kry punën, ta krymë punën shumë mirë, atëherë duhet të iso ma shumë me shpërbly qenin. Shpërblimit më shmi dhonë me tëpë, me ledhatu, me dashtë. Nga tërmetet e fuqishme që kanë goditur Shqipërin një më parë, kanë humbur jetën 51 persona. Qindrat e tjerë janë lënduar si dhe dëmët e me dhonë materiale, që kanë kaluar shifrën 800 milion euro.